në këtë edicion do të ndiqni. Ministrja e Ekonomisë Artan Rizvanolli ka vizituar disa institucione në Gjakov. Opozita në Gjakov ka reaguar në emër të disa konsumatorëve të ngrohtorës së qytetit. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Ministrja e Ekonomisë Artan Rizvanolli ka qëndruar sot për vizitë në kompaninë rajonale të ujësjellësit Gjakova. Materiali në vazhdim në një me arsyen e vizitës së ministrës Rizvanolli. Ministri i Ekonomisë Artan Rizvanolli sot vizitoi kompaninë rajonale të ujësjellësit Gjakova. Gjatë takimit u diskutua mbi studimin dhe hapat drejt ndërtimit të hidrocentraleve në këtë zonë, si dhe arritjet e kësaj kompanie përgjatë këtij viti. Kënaqësi si gjithmonë me qenë këtu në mesin tuj, për me ndëgju më shumë rreth arritjeve që i keni pas për gjatë dy viteve, dy vitit fundit që nuk jemi pa, që nga vizita ime kaluar. Por gjithashtu edhe për të kuptu rreth procesit të angazhimit të kompanisë për studimin e fizibilitetit për ndërtimin e një ose më shumë hidrocentraleve për gjatë kanalit, që i kemi diskutu, i kemi ideu në hirën në vizitën e kalume kur kom qenë, edhe më vjen shumë mirë që po arrim në këtë pikë dhe po shpresoj që rezultatet do të jenë pozitive dhe që në vitet në vijim do të fillojmë me njëherë me investime aty. Miranda Zhjerka, zyrtare kryesore financiare dhe thesari, tregoi raportet financiare dhe gjendjen e kompanisë. Thyrat financiare të KRU Gjakova për vitin 2024 janë për 827.484 euro, më të mëdha se viti 2023, po folim për deri në kuartalin e tretë, domethënë 3 mujorsha. Shpenzimet e pagave i kemi të rritur nga për 137.446 për shkak se kemi pas rritjet stafit, personelit. Shpenzimet operative i kemi zbritje, dhe më thonë jemi në zbritje minus 247.091 euro. Kemi zbritje në shpenzime se jemi të i efektivitetin e shpenzimeve të këqyrë. Fitimi i dere me 31.2024 është 1.321.673 euro fitimi operativ. E kemi rritë faturimin, jemi në proces të rritjes edhe databazës klientave, që me zgjerimin e qytetit rritet edhe ajo, na jemi në proces edhe gjdo ku jemi të junajt klientave, të junajt gati për gjithmonë me kërkesat e tyre. Kryeshefi ekzekutiv i kompanisë rajonale të ujësjellësit Gjakovës Hasan Krasniqi prezantoi në disa pika projektet që janë duke u zhvilluar, e ndërto theksoi se një nga projektet ka përfunduar me sukses. Vetëm 200 mijëra i kemi investu saksisht në komunën e Gjakovës, ndërsa 700 mijë euro janë të investuar në Krushën e Madhe, Piranë, Zogjë dhe Medvec, kurse 500 mijë janë të investuar në komunën e Ravecit, që në total është 1.4 milionshi i ndonë prej ministrisë për tri projektet mdojat të KRU Gjakovës që datojnë në komune Gjakovës, të Rovecit dhe në komune në Prizenit. Dhe më tonë, jënë projekte shumë të mdojat e cila, dy projekte cila jënë ka zhvillohen punimet, jënë bo dhe pagesat e punve, pozicioneve të para të punimeve, njëna jënë bo tri pagesan, njënën është e dyta e parave që kry, ndërsa atë e treta Gjakova treshi, është në fazën e tenderimit, ka dalë rezultati, është caktu operatori, vetëm për presim fillimin e punimeve. Ndërtimi hidrocentraleve është i paraportë të ndërtoj qysh nga koha kur është ndërtuar Diga dhe Radoniqi. Në potencialin ton mund të bën 4 pika për të fituar energji elektrike, shtoi kryeshefi ekzekutiv Krasniqi. Inxhinieri Javni e ka marrë përsi për mi studiu një plan të ndërtimit të hidrocentraleve që është i paraportë qysh në kohën kur është ndërtu Dika dhe Radoniqi. Ka para po që në potencialin ton mundën mu bo 4 pika ku mundët mu fitu energji elektrike. Ministria Ekonomisë ofrojnë mbështetje për realizimin e këtyre projekteve strategjike dhe theksoj rëndësinë e bashkëpunimit për arritjen e objektivave të përbashkëta për zhvillimin ekonomik. Ministri Ekonomisë Artan Rizvanolli gjatë qëndrimit në Gjakov ka vizituar edhe shkollën Mazlum Këpuska, në të cilën së fundmi janë kryer renovimet e investimet të cilat ka ndikuar edhe në eficiencë të energjisë.
Fondi për eficiencë të energjisë elektrike ka realizuar së fundmi një investim në shkollën filore Mazlum Kopuska. Ky investim është vlerësuar edhe nga drejtori i shkollës Arbënor Pozhegu, i cili falenderoi ministrin e ekonomisë Artan Erizvanulli dhe theksoi se ky investim ka qenë te jetë i nevojshëm. Falenderoj në emër të nxënësve edhe mësimdhënësve, veçanërisht nxënësve, investimin që keni bërë në shkollën tonë. Në këtë rast, do më thonë, përveç juve, fondit për eficiencë, e falenderoj edhe komunën Gjakovës, me cilat ne atë kine bashkëpunim shumë të madhë, për faktin se gjdo sandë që kemi pas nevoj, në është hapë tjera, edhe me një farforme, kretë kjo shka përshini këtu, është një punë për bashkët e gjitha anëve. Me fondin, tash me drejtorin, nuk kemi pas fort kontakt, mirë po kemi pas kontakt me Granitin, që ka qenë menagjeri i kontratës dhe me të cilin unë kom bisedu për një kohë shumë gjatë dhe në atë kohën kur nuk është bo projekti, dhe sa ka fillu, edhe gjithashtu kom falendrim për fondin, për shkak se kanë qenë jashtëzakonisht shumë korrekt, për çdo kërkesë që kemi pas e kanë realizu, zbashku kemi gjetë zgjidhje, gjithashtu edhe me operatorin kemi gjetë zgjidhjet në momentet që ka dalë diçka pa planifikune. Ministra e ekonomisë Artan Erizvanulli theksoi se investimet të tilla bëhen gjithnjë për të mirën e qytetarëve, e veçanërisht për të përmirësuar kushtet e mësimdhënjes, duke theksuar se është kënaqësi kur projekte të tilla përfundojnë me sukses. Investimet që bohën, të i përshjelen investimet në eficiencë të energjisë, nuk i bojmë për hirtë të investimeve, për me shënu dikon që u bojnë një investim, ose për dritarën, për fasadën që bohët, po ato janë krejt në funksion të përmisimit të cilësisë jetës qytetarëve, përmisimit të veçanërisht të kushteve të mësimdhënjes e mësimdhënjes për arsimtarët mësust e për nëzënsit. Kështu që është veçanërisht knaqësi kur i përurojmë investimet në eficiencë në shkolla. Në fakt në përurimin e shkollës, masave të eficiencës në shkollën Femia Gani, kom qenë para javën e vitin e kalium, po me dhe ka qenë gjithashtu shumë mirë me i po efektet që mundësojnë kushte më të mira. Ministri i ekonomisë theksoi se projektet të tilla do të ketë në vazhdimësi. Jemi të angazhum që me siguru financim për fondin, mënyrë që projektet të tilla me mujtë me vazhdu dhe të gjitha ndërtesat publike mrena 5-10 viteve të ardhshme, të gjitha ndërtesat publike në Kosovë për shiktu shkollat, spitalet, ndërtesat administrative, të gjitha të tjirat me qenë me pas kushte më të mira dhe eficiencë më të lartë të energjisë, edhe gjithashtu jemi të i pa mënyrat se skemat që kemi pas për izolim të shtëpive, po edhe me vazhdu me ndërtesa shumë katëshe që i kemi zhvillu për mes fondit për gjatë vitit të kalium, me po një model të financimit që është i qëndrushëm edhe me qenë investimet të tila me umëcu për të gjithë mënyrë që edhe shtëpit individuale edhe banesat me pas mundësi me rritë me përmisu eficiencën e energjisë edhe të i bo këto sigurisht edhe mi ujë faturat edhe me i përmisu kushtet e punës. Kujtojmë se ky investim kishte kosto për 308.7 euro. Opozita në Gjakov ka reaguar në emër të disa konsumatorve të ngrotorës së qytetit. Ata thonë se mënyra e re e faturimit ka bërë që ata të ngarkohen me shumë teje të larta në faturë për këtë shërbim. Opozita në Gjakov thotë se në vazhdimësi po pranojnë ankesa nga konsumatorët e ngrotorës së qytetit për faturat e pranuara për dy javët e fundit të muajit tetor. Tarifat e larta të ngrotorës kanë qenë shqetësimi qytetarëve, kështu bën të ditur përfaqësuesi nga radhët e opozitës Aleta Fashiku. Praktikisht gjatë dy javëve të fundit kemi pranuar me 10 ankesa prej qytetarëve të komunës Gjakovës, konsumatorë të ngrojes qytetit, ku jemi njoftuar me vlerat apo tarifat e ngritura në paturimin e fundit që ka ndodhur për muajin tetor. Praktikisht e dim që ngroja ka fillu apo paturimi është llogarit dikon prej datës 18 tetor dhe për ato 12 ditë qytetarët janë paturuar në vlerat apro 100% më shtrejt se sa në periudhën e njëjtë kohore të vitit të kaluar. Ndërkësh nga zyra regulatorit si pas të Fashikut thonë se nuk kanë marrë asnjë vendim për rritjen e tarifave të ngrojes.
Me një herë kemi kontaktu me zyrtor në zyren e regulatorit energjisë, pasi që ata janë kompetent edhe për gjithë për ngritjen e çmimit të ngrojes, dhe nga ta zyrtori mi njëtu që nuk ka asnjë lloj bendimi që ka marrë zyra e regulatorit energjisë në lidhje me ngritjen e tarifave për ngroje. Si rezultati masave të reja të matjes së konsumit nga ngrohtëria e qytetit ka ardhur deri te faturat me çmime të papërballueshme për qytetarët, thot Tafashiku. Nga kjo kemi kuptu që ndërmarja ngrohtëria e qytetit ka apliku masa të reja të matjes konsumit të qytetarëve dhe si rezultati këtyre masave të reja ka ardhur deri te ngritja, po them, e papërballueshme për qytetarët që janë konsumatorë të ngrojes së qytetit. Aplikimi i këtyre tarifave të larta nuk duhet të ndodhë sipas Tafashikut, sepse kjo ndërmarrje financohet dhe subvencionohet nga institucionet. Ndërmarrja subvencionohet edhe prej Ministrisë Ekonomisë me subvencione vjetore, por gjithashtu që dy vite subvencionohet edhe me mjete të kategorisë subvencioneve nga ana e Kabinetit të Kryetarit të Komunës. Andaj, duke u financu dhe duke u subvencionu prej institucioneve dhe tash duke apliku tarifa 100% më shtrejta për qytetarët, e konsiderojmë që nuk janë politika as zhvillimi ndërmarrjes, por as politika adekuate të ngarkesës së qytetarëve në këto ditë të fillimit të sezonit dimror. Për fund Tafashiku tha se në këto ditë të ftohta qytetarët po zgjedhin alternativa të tjera për ngroje, për shkak të faturave të larta të shpërndara nga ngrohtoria e qytetit. Me datën 20 maj të vitit 2023 në Teçën e Madhe në Gjakov, ishte kryer një vjedhje e rëndë. Tashmë gjykata ka marrë vendim për të dënuar me 7 vite burgim e 1500 euro gjob ndaj dy personave. Gjykata themelore në Gjakov ka shpallur akt gjykimin për dy të panderit të cilët akuzoheshin për vjedhje në Teçën e Madhe të Gjakovës, vjedhje kjo që ishte bërë në maj të vitit 2023. Gjykata ka marrë këtë vendim dje ku dy të akuzuarit janë shpallur fajtor për veprën penale vjedhje e rënë në bashkëkryerje. Ndërkaq dy të akuzuarit gjatë procesit gjyqësor e kanë pranuar fajsinë e shpallur nga gjykatësi drejton Sadiku, ku u dënua me 3 vite burgim për veprën vjedhje e rënë, ndërsa gjithë u akuzua dhaj për veprën të rënë, por u dënua me 4 vite. E nga Teçja e Madhe në Gjakov në kanë thënë se ata do të dalin me informacion për këtë vendim në ditët në vijim, sepse si pas tyre këtë vendim nuk është i drejt. Si pas akt akuzës me 20 maj 2023, rreth orës 21:20 minuta deri në ora 22:34 minuta të panderit duke vepruar së bashku, realizuan një vjedhje të rënd në shtëpin e klerikut me pikë sh, pjesë e Teçjes së Madhe në Gjakov. Ata përdorën informacione dhe pajisjet e organizuara për të depërtuar në dhoma të mbyllura, duke marrë pasuri me vlerë të madhe përfshirë 114.000 euro, 60.000 franga zviceriane, 10.000 dollar amerikan, 1.000 pound britanik, stoli ari me vlerë prej 1.600 euro. 19 nëntori është dita ndërkombëtare për parandalimin e abuzimit me fëmijë. Materialin në vazhdim na një me rëndësinë e shënimit të kësaj dite dhe dëmeve që abuzimi shkakton të fëmijët. 19 nëntori ishte nëmditën botërore për parandalimin e abuzimit ndaj fëmijëve. Sensibilizimi i gjithë shoqërisë sonë mbi parandalimin e abuzimit ndaj fëmijëve është një nga qëllimet që duhet të arrihet jo vetëm në këtë ditë, kështu thot edhe psikologja Ylka Kumoni Nuçi. Kjo datë e cila tregon vetvete që një lloj sensibilizimi për fëmijët tanë kundër abuzimit. Mendoj që nuk duhet jetë datë vetme, sepse ndërgjësimin duhet ta kemi çdo ditë, edhe kujdesin duhet ta kemi çdo ditë. Kemi vigjilent ndaj rasteve kur na mundemi me vrejt raste të abuzimit, edhe këto raste i raportojmë. Do të thotë kjo datë është e rëndësishme sot, po është e rëndësishme çdo ditë. Ndërkaq forma më e zakonshme e abuzimit ndaj fëmijëve sot po shihet neglizhenca që po ju bëhet atyre. Abuzimet, nëse flasim për abuzime fizike, janë lehtësisht të dukshme, por sot më tepër se kur po hasim raste të abuzimit në aspektin e neglizhimit të fëmisë,
duke ditë dinamizmin e jetës sonë, sot më shumë se kur fëmijët janë më vetmun, kanë mungesë komunikimit me apo ndërveprimit me anëtarët e familjes apo edhe me rrethin social, duke i anashkalu do të thotë kontaktet fizike apo ndërveprimin fizik me personat e afërt dhe më tepër po janë pjesë e rrjeteve sociale. Do të thotë neglizhimi është forma më e shpeshtë e abuzimit. E cila është forma më e mirë e parandalimit të abuzimit dhe roli i gjithë së cilit prej nesh si shoqëri për të arritur parandalimin, na tregon psikologja Komoni Nuçi. Me psikoedukim të fëmijëve, po në radhë parë edhe të prindëve, na mund të bëjmë shumë më tepër se sa ato që e bëjmë tash. Thashë janë sfidat kohës, jo pse në të kaluar nuk kemi pas si lloj problematike, kemi pas problematika tjera, po sot janë sfidat kohës edhe çdo rast kur paraqitet, do thotë qoftë profesionisti i shëndetit mendor i prindërve, cilët kërkojnë ndihmë në mënyrë qysh mirëqas fëmijës edhe me pas një lloj mirëqenie më të mirë fëmijëve, është e mirë së ardhën edhe është profitabile për fëmijën. Komuni Nuçi tutje tha që dhuna në çfarëdo formë ndaj fëmijëve mund të ndikojë në shëndetin e tyre, andaj parandalimi i saj duhet të shihet si zgjidhje. Afati për obligim të ndrimit të gomave të verës me ato të dimrit për të gjitha shoferët ka filluar nga data 15 nëntor. Disa qytetarë që intervistuam sot thanë se tashmë janë pajisur me goma dimrore dhe pajisja të tjera nevojshme për sezonin e dimrit. Afati për obligim të ndrimit të gomave të verës me ato të dimrit për të gjithë shoferët ka filluar nga data 15 nëntor dhe do të zgjas deri me datën 15 mars. Disa qytetarë që ne intervistuam sot thanë se tashmë janë pajisur me goma dimrore dhe pajisje të tjera të nevojshme për sezonin e dimrit. Çdo kush mos më dol pa pajisje dimrit, pa goma dimrit, se mund rrezikon jetën e vet. Po dhe jetën e kundërshtare që balafaquhet me to për shembull, edhe komësuën e çdo kone, e kështu që çdo kush duhet me rrugë gumat ose me zdel hiç. Rregullisht e bëj me kohë, edhe kur që lu po e bëj gjitha pajisjet i kam, e apeloj gjithë qytetarët, më zdolin me gumat verës, me gumat vjetra, po për siguri dhe vetën e kanë. E një qytetar theksoj se ndrimi dhe pajisja automjeteve me mjete dimrore duhet të jetë praktike dhe të respektohet nga të gjithë, pasi kështu mundësohet siguria në trafik. Po e kemi ndru normal me 15 nëntor, si që është e përcaktuar me legjë. Gjdo kujdes, do me thonë, është të miren e tyne, normal që një kujdes tashe parandalë një rëzik më vonë. Kujtojmë se nga njësia komunikacionit në Gjakov ka njëftuar se do të kryen patrullime të shpeshta, për të parë nëse ky obligim po zbatohet. Në vazhdim ndjekim rrëfimin e Nexhat Domit, i cili është njëri ndër tifozët të flak të kombëtarës shqiptare. Ai thotë se pavarësisht se jeton në mërgim, kudo që kombëtarja luan, ai është prezent. Sonte në ora 20:45, kombëtarja shqiptare luan ndeshjen e fundit në kuadrët e ligës së kombëve kundër Ukrainës sa i përket grupeve. Kuqezinëve ju duhet fitoria dhe shumë tifoz nga trevat shqiptare dhe diaspora kanë udhëtuar për të parë Shqipërinë. Nexhat Domi, i cili jeton në Norvegji, është ndër tifozët që është në stadium kudo që luan Shqipëria. Dashnia për Shqipëri është e madhe, është ndjenjë e bukur kur bashkohesh me gjithë unë kur me këta tifozë që jezi që jam njoftu, kam njoft për Preshevës, për gjitha anëve, në kur që kësha njoft mësë më pasjen futboli. Një është mirë dukat. Ku të jemi stadion, ajo ose mirë me qenë shqiptar, ma knjaqë zemën. Ajo ndjenjë e ma bukur. Do me thot se dashnia për kombëtarën i ka mbetur nga i vogël ku flamuri shqiptar ka qenë ndaluar dhe është torturuar për mbajtjen e tij. Ma kalon baba, sa për digjo, ku ka shtimi majt antenën, ku jep ke, që se kap ke Shqipni, zahe, pisha të ejtë, edhe më kanë pas tre milicia, dy të ja për i flamuri. Ata, sa ma shumë që më kanë rejas, ma shumë ma ka shtimi dashnim. Po, kina, najna qëtu, najna shqiptar. Flamuri është qëky joni, së ndrohet ma që.
Tifozi kuqezi është bërë viral në gjithë botën në kampionatin evropian Gjermania 2024, kur kishte coptuar shpagetat para tifozve italian. Ishte një san i bukës, edhe mi u thy, pastaj pim bira me ta, nuk e morën ati, nuk e morën hiç, hiç kujos ishte ajo, hiç. U knaqe me italian, kemi valzu, kemi kësi me ta, diqyshe njim vetën me italian, jemi shumë të lidhen. Do me thot edhe pse jeton larg Velindjes, Gjakovës, edhe vjen rrall, ai në çdo ndeshje takon shok nga ky qytet, të cilët janë në ndeshjet e Shqipërisë. Ajo ndjenja jemi bashkë me këta Gjakovës bashkë, pra di... Së përdi, vishë është një ndjenje buko, ku të lunë kumëtore, jemi bashkë gjithë. Pa s'ka aty Gjakovare, Preshovare, Dibronë, Tetovës, këtë jemi njënë. Shqipëria ndodhët në vendin e tretë me 7 pik, atë sa ka dhe Gjorgjia në vendin e dytë, e një me shumë ka Republika Qeke e cila është në vendin e parë. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Mot me vranësira e reshi shiu kam bizotruar sot gjatë ditës me temperaturat që kanë lëvizur nga 3 e deri në 10 gradë Celsius. Për nesër parashihet mot i ngjashëm me temperaturat që do të variojnë nga 3 e deri në 15 gradë Celsius. Mot me diell e vranësira të kohë pas kohë me pritje të mbaj ditën e enjte me temperaturat që do të lëvizin nga -1 e deri në 5 gradë Celsius. -4 deri në 13 gradë Celsius pritet të jenë temperaturat gjatë së premtës, karakterizuar nga mot me vranësira e reshi shiu. Mot me diell e vranësira të her pas hershme pritet të jetë edhe ditën e shtunë, me temperaturat që do të lëvizin nga -7 deri në 0 gradë Celsius. Dita e diell do të karakterizohet nga moti me diell me temperaturat që do të variojnë minimalja -4 gradë Celsius, ndërsa maksimalja 1 gradë Celsius. Mot me diell e vranësira të kohë pas kohëshme pritet të jetë gjatë së hënës, me temperatura që do të lëvizin nga -2 gradë Celsius e deri në 4 gradë Celsius. Para se të ndahemi të ndjekim edhe njëherë titujt kryesor të këtij edicioni. Ministrja e Ekonomisë Artane Rizvanoli ka vizituar disa institucione në Gjakovë. Opozita në Gjakovë ka reaguar në emër të disa konsumatorëve të ngrohtorës së qytetit. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe në rrjetet tona sociale. Mirupafshim.